Mirdita, sot të përgatis një salcë me patligjana. Për këtë recet na duhen 2 patligjana, langu i limonit, 1 hudër, kryp, biber, korianda, po s'pat korianda, majdanos, trums, rosmari, vaj ullini, sur krem, po s'pat këtë salcë kosit.
salca me patligjana na doli shumë e mirë. Është mirë që këtë recetë me e përgatit 2-3 ditë përpara dhe me lanë frigorifer. Bëhet shumë e mirë, bëhet kremoze. Unë sot e shoqërova me këto pitet, ju mund të shoqëroni me baget ose me pitet ndryshme që mund t'i bani, ose me krispa. Shpresoj që ta provoni edhe ju këtë recetë. Shumë faleminderit për shikimin, e kaloshi një ditë sa më të bukur.